Erosionoi për të dytën ditë radhazi një rritje të fortë në kursin e këmbimit me lekun. Sipas kursit zyrtar të këmbimit të Bankës së Shqipërisë, moneda europiane u kombyet e njëjtën me 109.08 lekë, në rritje të mëtejshme me 1.45% që nga dita e djeshme. Euro është rritur me nivelin më shumë se 3 lekë që nga fillimi i kësaj jave, ndërkohë që ka prekur nivelin më të lartë që prej datës 1 qershor. Rritja e euros po vazhdon të tërheqë pasvetes dhe valutat e tjera të huaja. Dollari amerikan u rikthye sipas vlerës së 100 lekëve për herë të parë që nga fillimi i muajit qershor. Moneda amerikane u kombye me 100.54 lekë, në rritje me 3 lekë që nga fillimi i javës. Rritja në përmasat të ngjashme ka regjistruar edhe paundi britanik, që arriti të njëjtën vlerë në 127.38 lekëve, vlera më e lartë që prej fundit në muajin maj. Sipas burimeve nga tregu, në ditët e fundit po vëret një kërkesë madhe për blerje nga banka tregtare, veçanërisht nga njëra prej bankave të mëdha të sektorit. Periudha të tilla të shkurtra blerjesh janë vërejtur edhe herë të tjera gjatë vitit.